Kryeministri Berisha në mbledhjen e radhës së qeverisë ka cilësuar buxhetin e vitit 2012, i cili u votua dje në parlament si më të madhi në historinë e vendit. Ndërsa ka theksuar se modeli ynë ekonomik ja dori të përballojë krizën financiare botërore. Gjithashtu Berisha theksoi se modeli ekonomik shqiptar është modeli që garanton realizimin e objektivave më ambicioze të kësaj mazhorance, si dhe të kontrollojë borxhin, deficitin dhe rritjen e rrogave dhe pensioneve. Modeli ekonomik i kësaj qeverie shpëtoi Shqipërinë nga kriza e thellë që përfshiu Evropën dhe botën. Ky model bëri që leku, kjo monedhe një vendi të vogël, të tregohet lek i vërtet. Qeveria e bazon buxhetin e saj ambicioz për vitin që vjen dhe në të dhënat aktuale të ekonomisë shqiptare, të cilat dëshmojnë se xhiro e përgjithshme në nënmujorin që shkoi, xhiro e totale, është rritur me 15.5% sipas deklaratës së biznesmenëve në tatime. Xhiro e përgjithshme e stërmarrjeve të prodhimit është rritur me 18.9%. Rritje ka xhiroja në shërbime 5.5%. Në ndërtim 3.05%. Sipas kryeministrit, ky model garanton zbatimin e të gjitha projekteve të Shqipërisë digjitale, objektivi më madhor për 100 vjetorin e pavarësisë, si dhe mbështet projektet më ambicioze në infrastrukturë, ujëra, shkolla, spitale dhe në projektet e mëdha kombëtare të ullirit, arorve dhe drurve të tjerë frutor. E bazon këtë buxhet në performancën e ekonomisë shqiptare dhe funksionimin e këtij modeli, që ka garantuar çdo vit rritjen ekonomike ndër më të lartat në Europë dhe në botë në kulmin e krizës. Ky model ka garantuar çdo vit rritjen e vazhdueshme të eksporteve të vendit, që këtë vit krahasuar me vitin 2006 ato janë 3 herë më të mëdha. Ka garantuar që investimet e huaja nga viti 2006 në vitin 2010 të rriten në Shqipëri me 316%. Në këtë model që ka bërë që në Shqipëri rrogat e arsimtarve, mjekve, infermierve në këtë har kohor nga 2006 a gjerë sot të rriten me mbi 120%. Këtë model që ka bërë që pensionet minimale të rriten me 110-120%. Në këtë model që ka bërë që rroga mesatare dhe minimale të mbi dyfishohen. Kryeministri Berisha ka shprehur dhe keqardhjen që opozita votoi kundër buxhetit të vitit 2012, ndërsa ka shtuar se propozimet e saj synonin një krizë mekanizmash të modelit të zhvillimit ekonomik. Ai ka cilësuar propozimet e Partisë Socialiste për taksën progresive, një populizëm pa materie dhe që sigurisht nuk sjell uljen e varfërisë, ndërsa e ka ftuar atë të jetë konkrete me propozimet që sjellin uljen e varfërisë në vend, dhe jo propozime që sjellin truste dhe favorizojnë kompanitë të caktuara.